ndërsa Tubimi u organizua për të mbështetur Dr. Oz dhe Doug Mastriano, kandidat linjës së ashpër të GOP-s për guvernatorët Pensilvanisë, ky ishte Tubimi I pari Trumpit që nga bastisja në shtëpisë së tij në Mar-a-Lago dhe Trump kaloi pjesën më të madhe të mbrëmjes duke kundërshtuar sulmin që bëri FBI në klubin e tij në Mar-a-Lago. Ai e quajti atë një nga abuzimet më tronditëse të pushtetit nga çdo administrat në historinë amerikane dhe një travesti të drejtësisë. Ata po përpiqen të më bëjnë mua të heshtë dhe më rëndësishme po përpiqen të heshtin ty, tha ai, po ne nuk do të heshtim, apo jo, tha Trump. Hetuesin gjetën mira dokumenta në kërkim duke përfshirë më shumë se 100 me shenjat klasifikuar dhe tepër sekrete, megjithatë Trump ka thënë të gjithë dokumentet janë deklasifikuar. Kandidatët të miratuar nga Trump I fituan më shumë në zgjedhjet paraprake republikane këtë verë, por shumë kandidatë që ai mbështeti janë figura pa përvojë dhe polarizuese që tani po luftojnë në garat e tyre për nëntorin. Kjo po vendos kontrollin e Senatit, që diku supozohet se ishte një brav për republikanët në linjë përveç Oz, ndër të tjera janë dhe autori G.D. Vance në Ohio, kapitalisti si përmarës Black Master në Arizona dhe I shylli I futbolit Herschel Walker në Georgia. Republikanët kanë emëruar tani një numër kandidatësh që nuk kanë kandiduar kur më parë për garat e profilit të lartë në Senat, të anketu si veteran republikan with Ayres, ndërsa I nuk po I shlyen edhe shanset e partisë së ti, a I thash një përpjekje shumë e vështirë se një kandidat që kishe fituar disa garat vështira politike më parë. Aksionet janë veçanërisht të larta për Trumpin, pasi e hedh bazat për një garë presidenciale të pritshme në vitin 2024.